Në një analizë të kryer më herët nga Scanning Tel, rezultonte se Berati ishte qarku me peshën më të lartë të banesave me sipërfaqe 940 metra katror. Të njëjta të dhëna të marra nga censi i banesave për vitin 2023 zbulojnë këtë herë se Durrësi kryeson listën me përqindjen më të lartë të banesave me sipërfaqe mbi 130 metra katror. Shifrat flasin për një ndarje interesante të banesave sipas qarqeve, duke reflektuar ndryshimet në zhvillimin urban dhe preferencat e banorëve. Sipas studimit, Durrësi ka një numër të konsiderueshëm banesash të mëdha me një peshë prej 4% ndaj totalit, që kalojnë sipërfaqen prej 130 metrash katror. Kjo tregon një tendencë drejt banesave me të gjëra dhe më komode në këtë qark ku kërkesa për hapësirë është më e lartë. Shkodra ndjek Durrësin në këtë renditje me një shifër prej 3.6% të banesave me sipërfaqe mbi 130 metra katror ndaj totalit. Tirana me një peshë prej 3.2%, Dibra me 2.3% dhe Vlora me 2.2% plotësojnë 5 qarqet ku banesat me sipërfaqe të mëdha kanë peshën më të lartë. Nga ana tjetër, qarqe si Berati dhe Kuksi qëndrojnë në fund të renditjes me peshën më të ulët. Nisur nga të dhënat, pothuajse gjysma e banesave në vend kishte një sipërfaqe të përdorur prej 40 deri në 69 metra katror dhe rreth 1/4 kishte një hapësirë të dobishme prej 70 deri në 99 metra katror. Në rang vendi, banesat që konsiderohen të bollshme, pra me sipërfaqe mbi 130 metra katror, kanë një peshë prej 2.5%.